Merrni zemër vëllezër e motra. Ne besojmë në një Zot që është besnik. Dhe edhe pse sot ndoshta mund të jena ni, dje mund të jena ni, pardje, do të nihena mas nesër, të turpnum. Kini durim se dita e gjyqit vjen shpejt. Dhe atë ditë ata që të kanë përqesh e ata që të kanë përtall, nuk do të kenë ma mundësi as me u qesh e as me të përtall. Atë ditë do të dalin e vërteta në pah. Dhe ne e dim këtë. Jo vetëm e dim, por e besojmë këtë. Por para se të vijë ajo ditë, ne kena arsye shumë të mëdha pse mos m'u turpnu për Zotin tonë. Madje jena krenar për Zotin tonë. A e dini pse jena krenar për drejtësinë e tij? Jena krenar për shenjtërinë e tij. Jena krenar për dashurinë e tij të pashoq. Jena krenar për mëshirën e tij. Jena krenar për bujarinë e tij. Jena krenar për gjithçka që ai është, për gjithçka që ai ka ba e për gjithçka që ai ban. E ai nuk ka një si vetja. E prandaj ne jena krenar me të, jena krenar për të.